Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha priti në takim kryesuese në misionit të vëzhgimit të zgjedhjeve në Shqipëri Audrey Glover dhe ndau me të shqetësimin për një sër zhvillimesh e ngjarjesh që po cënojnë dhe po vënë në rrezik standardet e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Basha theksoi se dyshja Rama Meta ka nisur të ngrejë skemën e manipulimit të votave, duke u bërë presion të hapur drejtorëve të administratës publike për të bler votat e për të marrë vota me çdo mënyrë. Kryetari i Partisë Demokratike shprehu shqetësimin edhe për dhunën e ushtruar ndaj antarëve dhe simpatizantëve të Partisë Demokratike gjatë tubimeve elektorale. Basha solli në vëmendje rastin e Durrësit, ku një militant i Partisë Socialiste dhunoi antar të Partisë Demokratike, rastin e Ersekës, ku tentua të goditet kryetari i opozitës, rastin e Malësisë Madhe, ku pas takimit elektoral policia ushtroi kontrollin ndaj simpatizantëve të Partisë Demokratike, dhunën policore ndaj simpatizantëve të Partisë Demokratike në Vorë dhe presionin e hapur që i bëhet kandidatit të Partisë Demokratike atje. Dhuna policore dhe presionin ndaj disa kandidatëve janë shembulli i keq përdorimit politik nga qeveria i policisë së shtetit në përpjekje për të shantazhuar mbështetësit e opozitës. Mazhëranca përmes Komisionit Qendror të Zgjedhjeve tenton të eliminojë duke mos lejuar kandidimin në disa zona të disa kandidatëve, aty ku Rama dhe Meta dyshojnë se këto alternativa tërheqin vota të shumicës. Gjithashtu, përmes presioneve ndaj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, mazhëranca përpiqet të eliminojë në tryez kandidatin e opozitës për Kurbinin, duke mos lejuar regjistrimin e tij. Janë shumë shqetësuese tentativat për manipulimin e listave zgjedhore të konstatuara në Durrës, ku janë vendosur fiktivisht qindra qytetarë në lista, edhe pse vendbanimi i tyre nuk është në atë zonë zgjedhore. Sipas Bashës, është e dënueshme dhe e papranueshme gjuha fyese e kryeministrit ndaj kandidatëve të opozitës, dhe presioni dhe kërcënimet që ai u bën qytetarëve kur thotë se do të bllokojë fondet nëse nuk votojnë kandidatët e tij. Po ashtu, u denoncuan edhe rastet e vendosjes e qeverisë dhe aseteve të saj në shërbim të kandidatëve të majtë, si një shkelje në flagrancë e kodit zgjedhor. Kryetari i Partisë Demokratike u ndal edhe tek procesi i dekriminalizimit, ku ndau shqetësimin për mungesën e vullnetit të mazhërancës për të miratuar akte ligjore që do të ndalonin personat me precedent kriminal të garonin në zgjedhjet e 21 qershorit. Kryesuesja e misionit të vëzhgimit të zgjedhjeve në Shqipëri Audrey Glover ka mbajtur shënim rastet konkrete të paraqitura nga Basha dhe është angazhuar për monitorim të thellë dhe serioz të situatës.